Përshëndetje, mirë se erdhët në Teknokast. Sot do flasim për 4 lancimet e produkteve të Samsung para 30 minutash mbaroi edhe konferenca, që ishin Samsung Fold 4, Samsung Flip 4, Samsung Watch 5 dhe 5 Proja dhe Earbuds 2 Proja. Më parë, sigla. Po, çfarë kishte ndryshe dhe të re Fold 4 nga ky Fold 3 që kam unë në dorë momentalisht jemi duke folur dhe e shikoni edhe në review që kemi bërë ne në kanalin tonë. Kishte një procesorin e më të fundit të Snapdragon 8 Plus gjenerata e parë dhe një nga gjërat më interesante që inxhinierët e Samsung folën ishte që më në fund Samsung vërtetoi që ky lloj telefoni mban deri në 200 hapje dhe mbyllje. Një nga gjërat e tjera interesante që u lançuan në konferencë ishin që xhami i këtij Fold 4, ky është Fold 3 që kam unë, të riut ishte Gorilla Invictus Plus dhe kamera në mes e reja që fliteshe që do ishte tek Fold 4 do ishte më e përparuar se kjo dhe nuk do dukeshe kaq shumë sa që duket kjo kur hapet, kur ju hapi një foto apo tentoni të shikoni diçka. Një nga gjërat e tjera më interesante ishte kur ju jeni në një call dhe i gjithë ekrani ndahet si një desktop application. Dhe një nga gjërat më cool që gjithë ata që do marrin një Fold 4 ishte që kur ju e keni telefonin kështu del si një Android, kurse kur e mbyllni, kur e hapni del si një computer, si një Windows 11 me taskbarin poshtë. Një nga gjërat e tjera interesante ishin kamerat, që ishin 12 megapiksel kjo e para, e dyta ishte 50 megapiksel dhe kjo në fund fare ishte 10 megapiksel, por kishte 30x zoom. Gjë që ky Fold 3 që kam unë dorë sot ka vetëm 10x zoom. Dhe një nga gjërat më interesante është që ekrani ishte 30% më i shkëlqyeshëm. Një nga gjërat e tjera që Samsung lançoi sot ishte edhe Flip 4. Çfarë kishte Flip 4 më interesante ishte që ajo do të bëheshe modulare me stilin bespoke që ka Samsung, që ju do zgjidhni ngjyrën, tonalitetet, ka pakun sipër, ka pakun poshtë sipas ngjyrave që preferoni. Një nga gjërat e tjera më interesante që ishte që ekran smartphone ishte 0.3 mm më i gjerë dhe 0.8 mm më i gjatë. Një nga gjërat e tjera më interesante që ishte në Samsung Flip 4 ishte fakti që ai ekrani që ka sipër Samsung, ju mund të shikoni notification, mund të reagoni me notification, mund të dalin ato payment të ndryshme, mund të hapin një aplikacion e tjemerat. Por një nga gjërat më interesante që kishte nxjerrë dhe ishte përmirësimi i kamerës në natë dhe sensori ishte 65% më i shkëlqyeshëm fotot në natë. Kishte një përmirësim të dukshëm në modelin e portrait mode, si dhe një funksion shumë interesant që e kthen Samsung Flip 4 si një kamera, ato kamerat që kena pas, e që mbanim kështu. Dhe ktheheshe, por që më pas flex mode dhe multi window që ju mund të hapnit sa më shumë aplikacione në të njëjtin ekran të një Samsung Flip 4. Një produktet e tjera që nxori Samsung ishte Samsung Watch 5 dhe 5 Proja. Patjetër që ishte një përditësim jo në një gjë wow, por kishte këtë sensorin e gjumit të përgjithësuar, kishte një one-to-one coach që ju mund të aksesoni një coach dhe një nga gjërat interesante që kishte modeli Pro ishte që ishte titanium dhe një shumëllojshmëri modelesh të rrypash për Samsung. Një nga gjërat e tjera që Samsung lançoi sot ishte dhe earbudsat, kufjet e Samsung, dyshi, Proja. Gjëra më interesante që ishin këto që kishte 24 bit hi-fi sound, që fliteshe që ishte gjëja më perfekte që mund të dëgjoni atë Spotify në nivelin maksimal. Noise cancellation, që të zhduknin zhurmat në to, një prioritet shumë të madh kishte në 360 gradë audion, kufjet ishin 15% më të vogla, një aerodinamik shumë e madhe e kufjes dhe një gjë shumë interesante ishte që kufjet tashmë të Samsung mund të lidhet edhe me televizorin tuaj Samsung në Smart TV dhe mund të shikoni televizorin tuaj ose Netflix duke dëgjuar vetëm ju audio në kufjet tuaja AirPods Pro. Shihemi në videon e radhës. Ciao.